Neritan Ceka tregon për herë të parë arsyen pse u prish me Edi Ramon. Neritan Ceka ka treguar për herë të parë shkakun e prishjes së miqësisë me kryeministrin Edi Rama. Ai tha se arsyeja e prishjes së marrëdhënieve me Ramon ka qenë një mesazh për të lexuar një artikull mbi gjendjen në shëndetësi. Unë jam prishur me Ramon, është si një anekdot, nuk mund të themi që ka qenë miku im, por në atë rrethin e njohjes, simpative që kishim, kemi pasur një komunikim të vazhdueshëm. Morë një ditë nga një miku juni përbashkët që është mjek një artikull për të lexuar për gjendjen në shëndetësi. E lexova artikullin dhe krijova përshtypjen që ishte rrumpall shëndetësia jonë dhe e krahasova me gjendjen e administrimit të pasurive tona dhe i shkruajta një mesazh. Dhe i thash, leco artikullin që ka shkruar miku juni përbashkët. Dhe i thash, nëse kjo është gjendja edhe në administrat, ky është vendi i rrumpallës. Që në atë kohë më çoi një përgjigje të ashpër duke thënë se isha shpifës dhe ziliqar. Tha Ceka,